si ta zgjidhin balancën mes kujdesit për të mos humbur jetën, për të mos mbi ngarkuar sistemi shëndetësor që mund të çojnë jetë humbura, dhe ekonomisë që vret po kaq shumë për arsye të mbylljes dhe vret afatgjatë, siç tha zoti Kadia. Pyetja me shumë vend, përgjigje drejt për drejt. Në rast se do lëm ramjet lirë, keni imunitet tufe aty në fund të shkurtit. Po. Në rast se kjo është në rast se nuk bëhet asgjë. Po. Pra mos harrojmë që këtu, pra nëntor, dhjetor, janar, shkurt, 4 muaj do kemi epidemi të fortë dhe në fund shkurtit mund të dalim me imunitetin e tufës dhe me raste më të ralluara. Dhe me vdekjet në mbi 65, personat me smundje preekzistuese, të gjithë ata që janë në risk. Sa mund të jetë kostoja jetësore duke lënë në rrjedhjet lirë? Kostoja jetësore është shumë e lartë. Sepse përveç këtyre që do ikin, e ata që do mbushin COVID-3, COVID-4, ndoshta dhe spitale rajonal, në rast se nuk ndërhyhet. Këtu, Imperial College kishte bërë sa, që në rast se nuk bëhej ky lockdown 4 javor, shifrat do shkonin në 350.000 raste të shtruarish, deri në fund të vjetorit. Në Britani gjithmonë. Nga 500 vdekje, apo në Britani. Nga 500 vdekje ditore në 2, 3, 4.000 vdekje ditore. 4.200 lexova në BBC, mendoj afërsisht. Eksakt. Por të gjitha këto janë kalkulime të cilat dalin ose nuk dalin në varësi të si shkojnë gjërat. Prandaj, ju personalisht çfarë formule do zgjidhnit? Nëse do ishit në këtë dilemë, çfarë formule do zgjidhnit? Unë duke parë sistemin anglez, potja përshtatja sistemit shqiptar me ngjyra portokalle, kuqe etj. Do merresha me shtrëngimet forta në zonat e kuqe, që ju i keni akoma të kuqe. Pra, atë sistem që këtu është me Tier 1, nivel 1, 2, 3, 4, do t'ja adaptojë. Por vetëm kemi një problem, zoti Shapo, që gjithë përqendrimi industrial dhe ekonomisë Shqipërisë, kam kolegët që mund ndihmojnë, është pikërisht në zonat e kuqe. Tiranë, Durrës, Elbasan. Sa përqind ekonomisë ka dia kemi të Shqipërisë? 67% e ekonomisë është Tiranë-Durrës. Pra masa shtrënguese në Tiranë-Durrës i marrin frymën 70% e ekonomisë Shqipërisë, po themi, a priori se tani shifrat. Këtu jemi soko në këto shifra. Po, si do zgjidhet? Se nuk është se i kemi rastet në Sarand apo në Korçë dhe s'ka, është problemi kemi në zemrën vitale ekonomike të vendit. Ka një lidhje mes fluksit të njerëzve me natyrë ekonomike. Po. Edhe në falë, edhe në Londër, edhe në Liverpool, shu ka qenë debati ekonomik, pra do jepë i lek shteti, apo jo, ta mbyllim ose ta mbyllim Liverpoolin, Manchesterin, pra këtë debate e bëm me Tier 1, e mbyllën fare, pastaj bën kombëtare, është në kaos, edhe aty unë duket, nuk është kaq e qartë sikur Varet që quhen kaos. Jo, politika që ndryshojnë gjatë gjithë kohës, se kanë fjalën. Po? Absolutisht, politika t'i bëni pari i fondit, me ndihmën dhe këshilltarëve. Kur Boris çoi në debat në parlament. Debati është ekonomik dhe edhe në Liverpool dhe Manchester dhe gjithë vetëm ekonomik, pastaj ajo është dilema. Po, pa diskutim. Aty jap zgjidhjen ose Blendi më pyeti për zgjidhjen. Po, kërkoj ndjes. Nuk ma bër ti u pyetje, ma bëri Blendi. Blendi. Po. Po përgjigjen ti. Direkte, siç e mendoni ju. Direkte. Atëherë Londra 8 milion, Liverpooli 900.000. U zgjodh Liverpooli si një lokus ku do bëhet një testim nga ai që është i shpejtë, 70 deri në 90 minuta. Po. I gjithë qytetit. 900.000 banorët e Liverpoolit, po themi. Për sa kohë? Po. Për sa kohë, brenda një kohe rekord. Po. Se sa kohë do dojë, do e shikojmë, po brenda një kohe rekord. Slovenia e bëri për 7 ditë. Po pra. Tani çfarë mund të bëhet aty? Mund të bëhet kjo që Tirana 500.000, Durrësi 100.000. Mund të bëhet e njëjta gjë në Durrës. Dëgjova Silvën që testet janë. Po. Pra për të krijuar një ide, për të bërë mos bëra të mbyllje që thatë juve, që ekonomia të shkojë për dreq, bëhet kjo për të parë ku jemi, ku janë infektimet dhe a ka një mundësi tjetër për të mos bërë këtë, po për të bërë atë që ne bëm me sistem 1, 2, 3, 4. Po kupton, për të mos bërë mbylljen totale, mund të bëhen të tjera lloje mbylljesh që lejojnë pak frymarrje. Që lejojnë pak frymarrje, po